Një ditë sultani mleu të gjithë këshilltarët e tij dhe u thot: do shpall një ferman të ri, por është shumë i rëndësishëm. Të gjithë të dëgjojnë me vëmendje. Thot, ata të cilët janë beqar do të martohen me një herë ose do u pritet koka. Ata të cilët janë të martuar do të martohen edhe një herë ose ndryshe do ju pritet koka. Njëri prej tyre pasi shkon në shtëpi i mërzitur, e pyet e shoqja disa herë çfarë ke, thot: sultani ka nxjerrë një ferman të ri, pra një urdhër të ri, por nuk di si ta them. Kam ra në pikë të hallit. Ajo i thot: po thuaj një herë se ndoshta ka një zgjidhje. I thot sultani, ka thënë: ata të cilët janë beqar duhet të martohen me një herë ose ndryshe do u pritet koka. Çfarë ka këtu? I thotë shoqja. Ti je i martuar, por ai ka thënë edhe për të martuarit. Ata të cilët janë të martuar edhe nuk martohen për herë të dytë do t'ju pritet koka. E shoqja po zgjerë i thotë: a për këtë mërzitesh? I thotë. Pse i thotë ky? Të duket normale kjo? Normale, thotë është. Si normale, thotë? Me lejen të martohem? Jo, thotë. Ti të shkosh dëshmor.